Ekonomia shqiptare përfshihet nga ngërçi, ndërkohë që leku vijon zhvlerësimin. Rritja ekonomike e dobët si dhe konsumi ulët kanë bërë që gjatë muajit dhjetor 2014, inflacioni të ulët në 0.7% nga 3% që duhet të jetë. Eksperti i ekonomisë Arjan Kadareja deklaron se inflacioni në Shqipëri është indikuar edhe nga eurozona, pasi vendi ynë importon në rreth 50% të mallrave. Një faktor tjetër është gjysma tjetër e eksportit së çmimeve të konsumit, e cila ndikohet nga kërkesa e brendshme për mallra dhe shërbime, dhe e cila, për mendimin tim, ka një rritje të dobët, sepse edhe kërkesa e brendshme dhe konsumi i brendshëm është i dobët në Shqipëri. Do të thonë rritja ekonomike lë për dëshiruar, akoma s'kan dalë shifrat e rritjes ekonomike, por gjithsesi në duke ndjekur ekonomi në 2-3 muajet e parë të vitit, rritja ekonomike përgjithsisht është e zbet. Ndërkohë, përsa i përket 2015-s, Kadareja shpjegon se inflacioni i ulët nuk do të jetë më një problem. Megjithatë, unë mendoj që vitin që jemi, 2015-ën, inflacioni nuk do të jetë problem në sensin që nuk do të jetë në nivele të ulta në Shqipëri, sepse janë disa flas për paketën fiskale. Paketa fiskale rritë disa taksa aksize, të cilat ose do ta frenojnë në rënjën e çmimit të karburantit, ose do rrisin çmimet e disa mallrave që njerëzit i konsumojnë detyrimisht. Pra kjo do sjellë efekte rritje në shport, në çmimet e shportës. Sipas Instat, në muajin dhjetor 2014, ndryshimi vjetor i indeksit të çmimeve të konsumit është 0.7%, ndërkohë që një vit më parë ky ndryshim ishte 1.9%.